Njerëzimi kërkon paqe, sepse plagët e luftrave të vazhdueshme ende janë mbyllur. Superfuqitë e dikurshme kanë vendosur helmetat, kanë përgatitur llogoret dhe raketat. Mbi trupin e cilit popull do kalojnë zinxhirët të tankeve, autoblindat? Cili kom do rrezikojë të zhduket? Askush nuk e di. Sa njerëz vdesin ditë nga uria? Jo vetëm në ato vende që ne i quajmë të botës tretë, po nga smundjet, viruset, epidemit, që zdihet nga nisen dhe futen pastaj në jetën tona. Planeti ishte i populluar, rezervat mbi e nën toksor janë grabitur në mënyrë barbare, 90% e popullsisë së globit jeton në varfëri. Mosvallë korporatat gjigande dhe miliarderët kanë vendosur të sakrifikojnë numurin e skllevërve të kohës moderne, askush nuk e di të ardhmen e Ballkanit. Aty ku lëvizin pllakat tektonike të geopolitikës, ku ndahen dhe përplasen frikshëm islamizmi dhe katolicizmi, ku mbërinj duart e zgjatura të Kinës dhe Rusisë. Pikërisht në këtë gardishull u ndes fitili i luftës parë botërore, ndërsa lufta e dytë e shkeli me çizmen fashiste. Po me Evropën, çfarë do të ndodhë? Cila fuqi rrezikon seriozisht Evropën? Kina apo Rusia? Kontinenti i plakur jeton kriza të thella ekonomike dhe politike. Është i pafuqishëm për të realizuar i mëkëmbjen. Kush mund të realizojë një plan Marshall të dytë për ta larguar nga gremina? Kina apo Amerika? Cila nga këto dy fuqi të mëdha ekonomike do ngjallte shpresat e qytetarëve evropian? Asgjë nuk dim se çfarë do të sjellë nesërmja, sepse s'mund shikojmë brenda zyrave ku hiqen vijat e kuqe mbi hartat e shteteve. Balancohen interesat, vendosen ekuilibrat. Po çfarë mendojnë analistët geopolitikës dhe zhvillimeve globale? Historia nuk ka përfunduar, kështu shprehet politologu amerikan Andrew Misha. Sipas tij, në Kinë po ndodh diçka që bota nuk e ka parë kurrë më parë. Kina po krijon shtetin e përsosur të survejimit dhe inxhinierët e saj të shpirtit po kërkojnë të krijojnë njeriun e ri, që ndërronin Lenini, Stalini dhe Mao Zedongun. Mendimet e ndrumishës janë rrëdhoje përvojës historike, janë interesante dhe afrojnë informacion që qytetarve u mungon. I ka publikuar Gazeta Tema, bëjuni kurështarë dhe dëgjojni, vetëm pak minuta. Kina dëshiron të plasmoj botën si pas imazhit saj, sepse një gjë po bëhet gjithnjë me qartë. Në dekadat e ardhshme, sfida me madhe për demokracit tona dhe për Evropën nuk do tjetë Rusia, do tjetë Kina. Shpresonim që Kina dhe Rusia do të demokratizoheshin. Ta shi ka ardhur goditja prej vetë kënaqësis tonë dhe ka ardhur nga Kina komuniste. Sfida ideologike e Kinës kundër demokracisë liberale është në një rend të madhësisë më të lartë se çdo gjë që propaganda sovjetike e luftës së ftohtë mund të shpreson të arrinte dikur. Kina ka mjetet për të bërë shteti i parë totalitari historisë. Ajo që ka Pekini afron është një vizion i botës mashtruese, një treg i lirë për njerëz jo të lirë, ku prosperiteti dhe liria individuale nuk kanë më nevojë të jenë pashmang shpërish të ndërthura. Elita tona i interpretojnë gabimisht arsyet për të cilat perandoria sovjetike u shem, dhe sidomos atë që do të pason të luftën e ftohtë, do me thënë fundin e historisë, dhe bindjen e keq përgjigjur se liberalizmi dhe globalizmi që janë rrugët natyrore për të ndjekur. Hipoteza bazë ishte se Kina me të modernizuar do të bëhej një responsibile stakeholder në komunitetin global dhe se Rusia do t'i përqafonte gjërat liberale. Të dyja kanë rezultuar më shumë se një dëshire pastër dhe se do të duhej të pranoheshin si tilla në dekadën e parë, me njëherë pas luftës ftohtë. Ja kemi dorëzuar Kinës diamantet e teknologjisë, dhe kemi lehtësuar modernizimin më të shpejt të një shteti në histori, një rritje prej 900% të prodhimit të brendshëm bruto kineze brenda një gjenerate. Por natyrisht, Kina jo vetëm që nuk është demokratizuar, por është bërë gjithnjë më shumë nacionaliste dhe geostrategjikisht luftarake, me Rusin revizioniste të rreshtuar me Republikën Popullore të Kinës. Sot perëndimi gjendet përballë një Rusie që dëshiron të rishikojë zgjidhjen pas luftës së ftohtë dhe një Kinë që dëshirojnë të zhvendësojë krejtësisht me sistemin e saj të përqendruar, mbi zinxhirët e furnizimit të përqendruar dhe vlerat e saj. E gjithë kjo në një moment kur Evropa është e çarmatosur dhe përçar ideologjikisht, ndërsa Shtetet e Bashkuara po dalin nga dy dekada lufte të pandërprerë në teatro të ndryshme. Si që qytetërim po përjetojmë një periudhë pasigurie të thellë që duket se është shkaktuar jo nga një traumë masive si në të kaluarat, impakti luftës dytë botërore, por si një disfunksionim i vetë shkaktuar. Ne Amerikanët, shprehet politologu Andrew Misha, jemi një eksperiment unik në histori, ku qytetaria, vlerat demokratike të pranuara dhe kultura e mbetur e kolonëve britanik na kanë mundësuar që të krijojmë një komb ku origjina etnike kishte pak rëndësi.
Sklavria mbetet një njollë në historinë tonë, por edhe këtë trashëgimi, mbi të cilin kemi bërë luftën tonë civile, jemi përpjekur ta kalojmë në vitet 60 nëpërmjet drejtave civile. Dhe pikërisht ku dukej se kishim arritur një kthes, elitat tona kanë nisur marshimin e madh të tyre nëpërmjet institucioneve, me politika relative, raciale e identitare dhe transformimin e sistemit ton arsimor. Një lloj ballkanizimi i Amerikës përgjatë linjave raciale dhe gjinore, për të cilën patriotizmi dhe detyrimet midis qytetarëve të lirë që historikisht kanë bërë të mundur kompromisin demokratik është vendosur nga një vizion thuajse leninist të konfliktit, në cilin nuk mund të arrihet një kompromis, por motoja është, unë fitoj ti zhduku. Evropa, thonë diplomatët kinez, është kërthize e perëndimit. Në qoftë se shikohet nga modeli kinez i blerjes sporteve, hekurudhave dhe rrjeteve të komunikimit, siç është ai 5G, del që Kina ka bler resurse në të gjithë perëndimin me një ritëm gjithnjë më të madh. Vetëm tani Evropa po fillon të kuptoj se Kina nuk është vetëm një problem ekonomik. Në Shtetet e Bashkuara e shohim si një tërsi probleme ushtarake dhe ekonomike. Europianët nuk duan të pranojnë kërcënimin ushtarak të përfaqësuar nga Kina, e shkaktuar nga të mos zgjedhësh nga cila anë të jesh. Problemi nuk është emigrimi në vetvete, edhe pse vjen në një moment kur vallimi i njerëzve që futen në shoqërinë tënde nga kultura të ndryshme mund t'ia ndryshojë rrënjësisht politikën. Problemi është ndryshe, nuk komgulin më që emigrantët të cilët zgjedhin të hyjnë në komunitetet tona të akulturohen, e nënvizoj akulturohen, pranojnë dhe përfaqësojnë vlerat e qytetërimit tonë. Kjo ishte pritshmëria në Shtetet e Bashkuara dhe shpresoja në të gjithë perëndimin. Jo më, revolucioni viteve 60 ka filluar procesin e transformimit të shoqërive tona. Postmodernizmi ka patur fajet e veta, ajo është rrënja, por ja ngarkon direkt fajin marksizmit të mbetur, neomarksistëve që kanë dominuar kolegjet e universitetet dhe tani kontrollojnë sistemin tonë arsimor dhe pjesën më të madhe të kulturës. U kemi lejuar gjeneratave të ndryshme të burrave e grave që të indoktrinohen për ta refuzuar trashëgiminë e tyre, ose mirë i kemi privuar nga një imazh ekuilibruar të asaj që qytetërimi ynë ka realizuar. Demokracitë begatojnë kur kombet që ruajnë barazin para ligjit prodhojnë burra e gra cilësor që hyjnë në shërbimin publik. Humbje e besimit perëndimor ka të bëjë me një shoqëri që plaket. Ngrini një pikë pyetje me rëndësi. Shoqëritë perëndimore mund të begatojë nëse koeficientet aktual të lindshmërisë ngecin. Do me thënë, kur shoqërit tona jo vetëm plaken me shpejtësi, por thjesht reduktohen në përmasa. Besoj se ka diçka shumë më themelore në punën e shoqërive tona. I kemi dhënë besim shtetit më shumë se sa familjes, për të siguruar mirëqenien dhe sigurinë tonë më shumë se në çdo moment tjetër në të kaluara. Problemi është se nuk ja transmetojmë trashëgiminë tonë kulturore të rinjve, por mësojmë atyre vetëm kapitujt e errët historisë dhe nuk festojmë arritjet e mëdha të qytetërimit. Ndërkohë, teksa perëndimi dekonstruktohet, Kina marshon e sigurt në një 2021 me 8% të prodhimit të brendshëm bruto, rishkruante historinë e pandemisë, nënshtronte Hong Kongun dhe kërcënonte Taiwanin. Si mendoni ju, kujt i përket e ardhmja, Kinës apo Amerikës? Faleminderit.